përshtypje ku thotë ka pas grupe banditeske, pra, është përmend shumë rasti i Enver Sikiraqës. Pra, tash i njohuri i dënuar, thuhet që ka qenë i burgosur në i UÇK-s në kohën e luftës. Po, ka qenë, po mediat Enver Sikiraqës tash po përmendin me emën, i kanë hyrë pak mediat në qafë. Asnjëherë nuk e ka dëmtuar e përër të ushtrisin për atë kësë ose i person. Ai person ka onë deklaratë, qëfar e ka po se ka dhonë, dhe të si së morë për si përse së është rëndësishme. Ai nuk ka bo kur fara kudhe. Ai ka qenë ndaluën për problemet veta, e ka la dhe nime në zonë në prativit lopët, sot është mirë, ai po merët me problemet veta. Pra, ai në përsi ju ka rënë qafë? Vetëm, jo, vetëm për... mediat, ja, vetëm ju mediat e këni bo, se na s'kem pos kur interes për të për to. Ju pyta për shkak se një prej prokurorëve që thuhet që ka qenë, tash që ju ka marrë pyetje juj, ju ka qenë pikërisht një prokuror që i famshëm në rastin e Enver Sikiraqës. Pra ka qenë një prej prokurorëve tash që ka marrë pyetje, ka qenë këtu në Kosovë, ka punuar në Kosovë. Ka koincident, nuk e di. Pra, bëhet fjalë për... Po, është rëndësishme kjo, këtë pak është rëndësishme. Pra, një prej atyre. Për shkak se, jo, ju pyta rast konkret me qenë se ka qenë një prej ma të njerëzit, aj, edhe njerëzit si aj. Ne kemi pas arsye për arsye ushtarake, i kemi vendosur, i kemi ndaluar, po i kemi ndaluar deri sa ambienti krijohet për mos më shumë me bot damaj. Edhe, po ka përfunduar, në momentin kërë është tjeruë, ka përfunduar, edhe së është objekt më për ushtrinë shtimtarë të Kosovës. Aja është objekt ashtë i gjykatëve, në s'kemi interes më për ata. As ata, s'kam pas qëllim neve, me në, s'ka në i farë, s'ka në i të keqen nga unë e t'yne. Po, besoj që prej njerëzve që kanë kalu në për burgjë, pra nuk po flasë tash për rastin konkret, po në bazën e atyre pohimeve tyre, ngritën, jenë ngritë edhe dyshime. Edhe atje, këmë thonë, po e thëmë edhe këtu, edhe para gjukatë, edhe para prokurit të më thonë. Ambienti i mirë, për mes të dhe kina kaluë, ne edhe jetoj mende, nuk duhet më keshë shrydzuë, nuk duhet më keshë përdurë. Qërë kuptimë? Ka njerëz që japin fakte, që fare ti kërkesh, për një azel ku do mbot. Në vendin tonë, në drejtsinë vendin tonë, më mbinë vetëm ata njerëz që njohin ambientin mirë. Unë jam i sigurt që edhe ju dy, që po vani me mua, njeni njerëz që nëse ju pranohet shtetësia ku do, vinë dhe edhe për ju, edhe për juve flosin çka do. Po unë besoj që kjo gjykatë, ka më kon as e rregullt, sa njerëz të tillë s'kan në pas mundësi me udhëheq me gjëra kaq serioze.